Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik të Kosovës. Një tëtori rikthen kujtesën e prizve televizje studentore, pjesëmarrësve të asaj proteste masive për kundërshtimin e pushtimit të Kosovës nga Serbia dhe kthimin e studentëve në objektet universitare, nga ku ishin dëbuar nga regjimi i Milošević-it në fillim të viteve të 90-ta. Protestat të 97-tës në atë kohë ndryshuan rrjedhën e zhvillimeve politike në Kosovë. Njëri nga ish-drejtuesit televizjes studentore të 97-tës, Muhamet Mavraj, do të rrëfejë detajet e organizimit, arritjes së unifikimit të studentëve, por edhe mbar popullit për një ideal dhe rezultimin e daljes së UÇK-s në skenë si prizë të qendresës përball aparaturës shtetërore, siç ishte ajo e regjimit të Milošević-it. I nderuar zotri Mavraj, faleminderit për kohën. Respekt. A mund të riktheheni 23 vite pas, të na kujtoni edhe ne edhe opinionit më gjerë, nga erdhi ideja asaj proteste që të themi që të kundërshtoni dhe të kundërvjeni atij regjimi për një ideal dhe një qëllim si që arritet më pas? Për çfarë do tematikët skalumës duhet më këthuj në kontekstin e asaj situatë për cilën diskutojmë. Të shpërflasim për një tetorin e vitit 1997 dhe kjo, si kurse gjdo zhvillim tjetër, nuk është në gjarët që i përket vetëm asaj dite që e fut në histori dhe bëhët datë e rëndësishme. Kjo e ka para historinë e vetë, e cila është jarëzakonisht shumë e vështirë në qovë se marim parasysh rrëthonat kushtet e okupimit në cilat zhvillohej mbari jeta e kombit shqiptar në Kosovë dhe veçanërisht vështirësit e Universitetit Prishtinës, që do të thotë edhe vështirësit e pa fundme të studentve të këti universiteti, e në radhë parë vështirësit më të mëdhaj kanë pas si gjithmonë studentet që nuk kanë qenë vendës. Këto, unë isha një nga ata dhe ishim shumica nga jashtë Prishtina, largë Prishtinës, nga fshatrat e thellat Kosovës e kështu në radhë. Por konteksti nuk është thjesht social, është në thellësi politike të zhvillimeve që kanë të bëjnë me tërë Kosovën dhe jo me Universitetin e Prishtinës konkretisht, dhe me fatin e Kosovës që ishte tërsisht i janë shkaluar nga çfarë do zgjidhje serioze e fatit të saj, e perspektivës së saj, në radhë të parë për shkak se për dallim nga njësi tjera të ish Jugoslavis, Kosova nuk bëri asgjë që të përfitoj nga vëmendja e bashkësisë ndërkombëtare në përmasat e zgjidhjes së statusit të saj politik. Që i bie ishte ndryshë nga Bosnia, cila me ndërëtjet ka vuajtur shumë në atë kohë, ndryshë nga Kroacia, që po ashtu ka vuajtur shumë dhe ka fitu me shumë derë luftën kundër Jugoslavise, atëhershme konkretisht Serbis, shumë ndryshë së sa Slovenia, cila ishte në krejt në verit e Jugoslavis dhe doli shumë më letë nga lufta, dhe po kështu ndryshë dhe nga njësi tjera. Në fund të vitit 1995, problemi e ish Jugoslavis, pjesës së futur në luft, u zgjidhë në Dejton. Përkundër shumë pritjeve, shpresave, premtimeve, nuk u morë fare parasysh qështja e Kosovës, dhe nga tërë ajo dramë diplomatike në Dejton, më sa më kujtohet, ngelive të muri jashtëm i sankcioneve për Serbin, përkatësisht Jugoslavin, që nuk ishte as prafërsisht presione i duhur dhe i mjaftushëm për ta bërë Miloševićin që të lëshoj pe ose t'i japë një shansë për jetë politike Kosovës krahas kombëve tjera këtu në Ballkan. Sigurisht që krahas këtyre është edhe zhgënimin dhe shprimi nga i kërinisë Kosovës, jashtë vendit, disa nga vrasjet e aty në kohërave që ishin vrasjet njerëzve tërsisht pafajshëm, thjeshtë vetëm për shkak se ata aspironin diçka politike ose kanë shprej një mendim ose një veprim të caktum,
ishte vrasja disa të rinjve, Helmimi Nxënësve ka qenë ma herë, në vitin 1990, e kështu me radhe, kështu pa radhe, Shqiporin nuk kishim kur farë shprese që politika jonë do të ndërmarë qka do qoftë që do të zemrën të Serbin për të ecur për para. Me një shtator të vitit 1996, u përhap një lajmë i madhë se Kosova dhe Serbia kanë nënshkruar marrëveshje për çështjen e arsimit të lartë dhe të mesëm, por doli që ishte propagandë, sepse kur e pash tekstin në letër, fjala ishte për një marrëveshje jo të këndshme, në fakt. Sepse në emrin e Kosovës nuk ishte nënshkruar askush përveç emrit Dora Ibrahim Rugova, që sparaqiste madje as lidhjen demokratike të Kosovës në atë kohë. Pavarësisht që i kuptoj rrethonat e arritjes së asaj marrëveshje, ajo ishte larg asaj që e prisja duke i dëgjuar lajmet në atë kohë në Radio Tiranë, cilat emitonin korrespondentët e Kosovës këtu nga Prishtina, nga Qendra për Informim e Kosovës e kështu me radhë. Që do të thotë, sa më përket mua, kjo ditë, o konë dita e fundit, kur unë i bje dy shtatorit nesëmën, kur e po është tekstin, kur unë thjeshtë, këmë thonë, ma nuk shkojnë studime. Thjeshtë deri sa të bëjmë diçka për Kosovën dhe në rrasë parë, deri sa të adhezim lokomotivin në Kosovës që ishte vetë Universiteti i Prishtinës. Kanë qenë edhe disa zhvillime brenda Universitetit Prishtinës, sepse ato zhvillime gjithashtu i shuan gjitha shpresat e mija, që Unioni i atëhershëm i studentëve dhe të ndërmarë diçka, dhe pas vrasjes së një studentit shkëlqishëm Kosovës, Ermen Dacit, unë definitivisht i kom humbur shpresat në krejt universitetin. Në Unionin e student në atë kohë, isha gazetari Botës Re dhe ishi kja zhvillimet aty. Në rektoratin, në senatin, në këndë dush, qka dush, vetëm të zoti si kom humbur shpresat. Dhe kjo më thënë që është, më thënë ajo vija përsa i përket Muhammedit, kjo është ajo vija shpat që së më pyte për idén, që e ndanë 96, që i fundi 96, gradualisht e përmenda edhe shtatorin dhe unë masë, kur së këmë shku në ligjërata së prodhime. Këmë pas të dujë me 5 vjeqare në atë kohë në ndërtim të rrë dhe arkitektur, thjesht gjithë shka këmë ndërprej dhe këmë kënu të thëtë një vjetë për para një të tojtë në atë shto. Një vjetë e diqka që të dhim dhe rritë që të parula dhe rritë që ta njësë që kam dollë. Edhe pse ka qenë e fështirë të unifikojë një spektër aq i madh, keni pasur edhe mbështetjen e profesorit e Jubstatovci, por e potencuat paktin e mungesës e mbështetjes politike, e cila në atë kohë duhet të ishte lokomotiva juaj, që të qënë të procesin tutje dhe vetë ju e mërë binarët e asaj që është qenë në rrugë dhe për 23 vite pas që ndruat në Advi. Dua ta citoj njërin nga shkrimet e gazetës ku ju vetë ishit edhe botues në atë kohë. Çdo kush është shkak i dikujt dhe gjërat rrinë në vend ose lëvizin me një shkak të caktuar. Ju filluat me këtë qëllim që të lëvizin gjërat dhe arritë të qëllimin. Pa, tjetër. Në fakt, ne paralelisht i kemi fitu zgjedhjet e Unionit të Studentëve dhe e më zgjedhë me konkurs, me intervist, atë ko, edhe gazetarë dhe kryeredaktori i Botës së Re, e cila ishte një gazetë pëthuajse e shuar, në atë kohë një herë në mujë, dhe që tilte dhe ishte shumë e dopt. Sot s'kam zemër mjë këthy ju arkivat, mjë pasa e dopt ka qenë në krasin e problemet e mëdha që i ka pas Kosovë. Arsyet jënë të shumëta, për ato kanë qenë jo vetëm të presionet politikë ose të vetë cenzurës. Kanë pas të bëjmë diçka edhe me disponimin në universitetit cili ka qenë kategorikisht kundër demonstratës. Se ka munguaj disponim? Ka munguaj disponim sepse qertulli, dhe më thanë, motori atëre i politikës ishte i rrëth rezistencës pasive
të lidhës demokratike të Kosovës, personalisht të Zotit Rogova, pas taj gradualisht vinë duku acaru raportet më styre, dhe ne përfitojmë asë sa mundemi nga cila do situatë. Përsa e përket politikës është konë mundu disa herë, kjo partia parlamentare dhe më dëmoqit në atë ku ka qenë kryetar në vitin për cilin ne po flasim, po dhe ajo i qëndë iniciativa dhe ridikon pas taj i brakteste. Kujtohet ajo në iniciativa e mirë që ka qenë për mbledhën në nëshkrimeve për mbajtjen e mbledhjes së parë, mas 5 vitësh të kuvendit të Republikës Kosovës dhe për pak në nëshkrimi o ndalen, nuk u mbledhën shumica që ai ju duhesh në atyne. Që bje se në qofë se nëzë do të ndërmirni, shkort të tërëpë, qofë se nëzë do të ndërmirni, asë kusë do të ndërmirë të edhe për një kohë shumë të gjatë. Unë personalisht kur s'kom pasi duke mi pari në dalë tje, më duke me fitu fama e me në diqka, po thjesht nuk e bënd të kërkosh tjetër. Pra në dalë me në 2-3 shok në atë ko, fillimisht një, pastaj 2, pastaj shumë. Kështë shqipari që ju bashkua iniciativës të ndë? Lajqi. Dritoni? Dritoni. Pastaj bujari, pastaj vondi kur kemi marrë dhe Albinin, po është dikon para një të tojë dhe të dikon mujë ngusht të 97-ës. Por dritoni ka qenë, i pari që është, a ishte kryetari unionit të juridikut, kishte 3 vota të delegatëve të fakultetit juridik, bujari gjithashtu i kishte 3 vota në fakultetin filozofik, unë e 2 vota në fakultetin e ndërtimtarisë dhe arkitekturës që të bënin 8, Na duesh në dhe 8-9 vota tjera. Që do thot edhe tërë ka qenë e shtirë një unifikim? Po, kemi ndasht të dalim të organizuar në përmjet organizatës e studentve, pastaj në përmjet strukturës e universitetit, komplet, ashtu edhe, por është punu shumë gjatë, në shumë dërim, hap pas hapi, nuk ka qenë akt, ka qenë proces shumë i gjatë, shumë i mëndimshëm, kushte shumë shtira, t'jemi sinqertë. Po e di që dheri tek numri i pari botës re, kur ka dalë me 24 mars 97, dhe thot disa mojë para një tëtorit, kanë qenë madhë madhë bështërsi. Pas taj, gjithë shka ka ndryshu, se që është bëtuaj numër, është diko në arkiv, dhe në herë mund të ajapit, që ta kete dhe ky televizion, dhe aty shijet qartas dhe kush jemi dhe qka dojmë. Në atë kohë, haptas, tërësisht haptas. Mbështetjes studentve edhe para një tëtorit ka qenë pëthuajsi i vetmi nga profesorët dhe nga njërzit në politikë të asaj kohë Ushin Hoti, e i cili edhe nga burgu ka dërguar letra në mbështetje morale për kundër politikës karshiti. Disa intelektual të veçuar, se që është Ushin Hoti nga në Sëmbërgë, në kanë përkra dhe në kanë përkra sinqerisht dhe ndoshta përkraja t'yne për neve ka qenë monumentale në krasim e disa nga përkrajt politiket partive të vogla këto në Prishtin që vepranin në atë ko. Atëher i kom qenë shumë mirë njohës profesor Ushin Hotit edhe sot i jam pa funë se shumë mirë njohës dhe falemdejt shumë që e përmende sepse ose se dinë ose e kanë harru disa njerës për krahin e ti, a edhe në atë librin me Kaderen që e ka pas bashkëbisedemi për mend dhe i ngrit në qelë dhe mëstratat e studente do të 97 ose disa tjera që kanë qenë në 98 sepse së është vetëm një tëtori si intelektualat herë jashtë partive në ka përshkrabi i fjalla me Recep Qosja, në ka përkra fuqishëm Ismail Kaderi, biladit me 1 tëtor, në 97-ës, a i ka dhe një intervjiz dikon, dhe ka thënë këta sot të ngritën për të fitu dritën e Kosovës, për studentët, por ata të reguan se jënë vetë drita e Kosovës, kështu ka qenë për nëbajtja e mesajët tina, dhe i ka thënë për media. A kanë përkra shkrimtarë ndryshme edhe në Shqipëri, që ata shkrimtarëve ty, një shkrimtarëve Qandri, Tragolli,
Zyvajri Spahiv në atë kohë, Shaban Sinani, një intelektual shumë i madhë në Shqipëri, po edhe partit politike të atjeshme, për Shia Zemajdare, Elir Metën që sot është shkryetari i Shqipëris, Pandeli Majkën, Forumet e ty në Rinore, Rinia studentore në të tofë që peshë jënë konqua të herë mas nëshë, e kanë përkra shumë fëqishëm, për diasporën të mos flasëm atave që u në gjallën, u entuziasmu dhe kanë dhoni përkraje pas taj shumë të forë që së shnallë kur hiqë dhe erin ditën që është qliru përfundimisht Kosova. Sa ka qenë e vështirë për ju si një student i daluar i drejtimit ndërtimtari arkitekturë të asaj kohë që të shkëputën e nga rjedha e studimeve dhe të filloni komplet një rjedhë tjetër? Unë ala shtu, kësa këmë qenë ndërtimtari arkitekturë, kur këtu jem bëhë vetë i treti vla, në njëti në fakultet, për neve veç është shtërëngu shumë, lakon fërë dhe ka qenë gati edhe financiarisht e pa mëshme me vazhdu të utje studimit. Po ala shtu, unë jem marë ma shumë, thuja se me letërsinë atë kohë, me... Qëshin e idealit? Qështje paka shumë politike, me shokë të mi që ishin ilegale, e kështu më ratë, se sa me studimit e minja, e di që nuk mesha notat lartën e atë kohë, por i pësha shumë shpejt, provimit kur ju qatë shabin. A, pas një shtatorit, në të gjashtë për mu, kanë vdekë të gjitha. Sa ka qenë në nëndësie, keni për jutu humbje në profesorit Statovci dhe të kolegve tjerë, gjatë rjedhës, tutje, pas protestav dhe gjatë luftës, ushtrisë lirimtarët Kosovës? Kosovës. Profesorit Jop Statovci është i fundit nga figurat publike që është informu për demonstratët, qëllimin e tyne, për iniciativen që kishte disa javë që kishte fillu, universiteti ka qenë pushim, kjo është arsye, të jemi sinqert. Por, i pare që gjithanë që me ka përshkra iniciativen tonë, dhe gradualisht e ka unifiku edhe pjesën e profesorve në bashkëpunim me neve, në përmjet senatit të Universitetit Prishtinë, këshillit të universitetit. Edhe disa ndikimi dhe ku aj i ka pas përsej për këtë stafit të profesoratit të asaj kohë. Në këtë pjesën me studentën, më shumë kemi punu një. Po edhe në senat, ku ne kemi pas 5 antarë, ku vendin e universitetit, pra atje ne kemi qenë shumë të fort, ashtë të fort, sa s'kanë më në harru kur për jetë, sa të ka që aty senat, ose dyko shprej që aty njerëzve, një nga ta kom qenë hone. Dhe di që ka ndodhë, kemi shku me vënes më ledhet e tyne, po kemi rëtullu komplet vendimet në favorin e studentëve. Shumë për i tyne kanë qenë me gjithë shpirt krahin tonë, një pjesë tjetër mbashin për ato interesat e fjeta asaj kohë politike që kanë qenë me mbrojt, diqka me ljaftu, dikush jash bravo atje në i parti politike, ledhe ka janë ratë parë. Po pas luftë, pas taj, shumë për i tyne janë nësëqaru për vetën e vetë, kanë të regu për ato krajota, sfidat, mashtrimet, ide, iluzionet që i kanë pasë të kështu në radhë, për neve s'kanë pasë shumë rëndësi. Kush këndër për kra, për neve ka pasë shumë rëndësi që i tërkumbit jemi bashkë dhe ato e kemi arritë me një të torë vitin 1997, duke morë madje përthuj se gjysmen e kryesisë LDK-së e asaj kohë që kanë dalë me neve, natyrisht jo këtu, po diko në qytet, në disa për tynën, po do njeri nga antarët e kërësisë të tyre që ka qenë edhe profesor, ka qenë këtu me studentët e tynë, dhe shumë kërënohë belirë ishin. E përmendet Kadarin, ashtu si që ka potencuar në shkëmbimin e letrave me Ukshin Hotrin dhe gjatë bisedave telefonikë, kur kam pasur me të përta kyqur në emision, e pa të përmendit që është qenë e guximit studentve konkretisht tuaj dhe shokve tuaj, që do të thotë që njeriu për masave botërore ka ditur edhe vlerën asaj kohë, a i ka përmendur në librin e ti me Ukshin Hotrin qështjën e 97-ës në Shqipëri dhe 97-ës në Kosovë, duke ngritur paralelet të mos unifikimit të spektrit politik më barë shqiptar. Pse kanë rezultuar në atë kohë këto fije të shkëputura që kanë vështërsuar edhe punën këto datje? Shka, pluralizmi politik i ka këto gjera. Por kur është një qëllimi përbashkët? Po,
Po, pra, po, kur është në pyetje çështja e çlirimit kombëtar, pa dyshim që historia nuk ka mi falë atë njerëz, asnjëherë. Ajo është përmbi çdo ideologji dhe përmbi çdo formacion ose rand politik, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, qoftë kudo ku ka është shqiptar. Po, zhvillimit ishin të atila në atë kohë, sa që shqyqyrë që pështoj Shqipënia, dy qysh pa odje e tëra. Gjitha të njëzë shkun katë për kur gjohiq, dhe diri sot vazhdojnë, 23 vite në bazë vazhdojnë dhimjet e Shqipënis nga e luftë civile, që shkatërojë gjithë shka, për thuj se ishë përbëve institucionet e shtetit shqiptarë. Në gjitha të, nga dhënjeu urtia shqiptare dhe u këthyrë andi në Shqipëri, sot Shqipëri është kandidat për atërësim në bashkimin e Europian dhe ka ecë me hapa shumë të mëdhej, krasuar me humnirin ku atëherë patërën. Por edhe njëherë duhet të thamë, në jëmë shumë mirë njës Ismail Kadaris për krejt për kërkojnë që ja ka dhonë jo vetëm studentëve, po edhe qështi së Kosovës a i ka qenë shumë larkë pamës edhe qysh heret, ka qenë pak i rept me figurat politike këtu në Kosovë, sidomos me ata që e kanë të heqë politiken e Kosovës, po koha i ka dhënë shumë të drejtë, ati dhe kujdo që e ka pasë kritiken konstruktive. Dhe të fakti që ka qenë larkë pamës i ka dhënë të drejtë edhe tjetë kritikues, nga se tani shohim një spektër tjetër, kritika, por jo larkë pamës i. Pa ndarë të qështë që tjera, protesta fillojnë në njërë pasore, pa. Por u bëdhën shme nga brutaliteti i forcave sërbet të asaj kohë që kemi edhe në prapavi pamjet. Cili ka qenë, do të thotë, ai përshkrimi që e kujtoni çdo herë dhe befasoheni edhe me guximin tuaj? Sepse ka pasur brutalitet. Të është nga atë shumë ko jemi i koncentru, jemi përgatit pëse që kesh për atë ditë, sa që së bollaf kush është i guximshëm, kush është i guximshëm aty. Po e di që ka qenë një nga organizimet më të mira kombi shqiptarë në herë që i ka pasë. Për thuj se organizim matematik. Shikoni kolonën atje është 5 kur zbresin poshtë. Dhe në balë të studentëve është vetëm një profesor, rektori. Ne jemi 4 liderë të studentëve, në mesin tonë është rektori. Anash është populli. Kudo dhe ditë në Prishtinë kanë qenë disa qindra mira njerëz, dhe që është vërteta që të mësë hymë në hakë në 7 qytetet Kosovës, pra në Prishtinë plus 6 qytetet tjera, ku kemi pas shkollat larta dhe fakultete, ka qenë pëthuj se atmosferë e njëtë, po sigurisht që e për masa madhë vogla, shemë Mitrovic, Prizren, ku ka qenë një bërësi shumë i mirë, studentëve atje, një union shumë i mirë, shumë trima, kanë qenë ata në Prizren, në Gjilan, Pej, Gjakov, Ferizar, e kështu në radhë, që të gjithë, njëtën kohë, me të njëtat parola, me të njëtën organizim, që të kolonën peshe, me kujdestarin tonë, njëzë trajnun, përgaditën shumë që të mos lejojnë kurgjohë e hujtë hynë mesin tonë, një, dy, agenda kanë provu me hi, kanë zirë për jashtë a shkelma, dhe ma s'ka pas kush me thuj disiplinën tonë. Fuqia e jonë ka qenë organizimi. Ne s'kem pas fuqit i tërpas, organizimi që ka qenë shumë në nivel dhe i pa përsreqen. Nuk e kemi kopju këtë organizim, nga ndo një levizin e për botë në dikun, po e kemi përshtat vetë pasi që ka qenë pa përsreqme dhe pa parë ndo njëherë, do të thotë që ka qenë pa kopjuar. E pa kopjuar, ka qenë originale, ka qenë shqiptare, e ka simbolike në vetë, diku shequn ushtria me knisha të bala, diku shequn ushtria e paqësorbe, e qumit që doni, kur si doni, po në që se flasim për seriositet, e seriositeti është në ushtri, nuk ka ushtri pa organizim të mirë dhe precis. Kjo ka qenë mesazh shumë i madh që ju kemi dhënë gjithve, me dukjen tonë, me organizimin tonë, me veshjen tonë, e festën tonë, me transparentet që i kemë pas për mbartjet e parolave që kanë qenë aty, janë shumë intelektuale, në gjysëm një ka bëmë profesore Jupi nga karta e OKB-s, nga karta drejtave të njerëzve, gjitha ato citatet që janë të OKB-s i kanë gjerë e Jupi këto tjera, të jenë pastaj punime, gati se artizanale që i kanë punu studentet e arsitekturës, në kërime profesore Flamur Dolin, thjesht artë,
art ka qenë. Në është edhe kjo është arsye pse ka shumë dhe vendit të tori, sepse janë dy vite, një vite gjysë në zhvillime shumë bëjshme të Universitetit Prishtinës, ne faktikisht kemi pas demonstrata të përgjakshme, sidomos në otetetën, këtu në Prishtinë, cilat i kemi organizu, ne kemi qenë boshti qëndrori aty një demonstratave, cilat kanë ardhë si reagim i zemrimit pa shembull që shkaktoi masakrën e Likushan Qirez, pastaj masakra e Prekazit e kështu me radhë. Përsa na përket neve si studentë të Universitetit Prishtinës dhe demonstratave, ato kanë filluar me 1 tetor dhe kanë përfunduar saktësisht me 30 prill 98. Kjo është një demonstratë e fundit për Fakultetin Teknik. Kjo demonstratë dhe të tjera rikthyen vëmendjen botërore. Po, atë ditë më njëherë, pas demonstratave, Klaus Kinkeli nga të po, kancelari i Gjermanisë, dhe disa figura tjera të bashkimit evropian, thanë, fa, ky Kinkeli tha që tani Miloševiqi duhet ta ketë qartë që reflektorët e bashkisë ndërkombëtare janë këtu ka Kosova. Kjo ishte, dhe më thonë, e arritura e parë, si mi thonë, politike për Kosova dhe ne kemi qenë shumë të lumtur që gjërat po lëvizin, që njerëzit e kanë demolu mitin e frikës, që e kanë pa që e pa mund shmi athjesht nuk eksiston kur jemi së bashku dhe të organizuar, dhe gjithë një më shumë duke pa brutalitetin e kotë sërbë ndaj demonstruzve pajësorën, se cilin demonstrat për thuaj se, gjithkush i ka dhënë të drejtë ushtrisë lirimtare të Kosovës, e cila e ka shfrytzuar shumë mirë momentum psikologjik dhe politik të Kosovës për atë kohë, dhe si që dini, Kosova në krahasim me parashikimit të shumë skeptikëve shumë shpejt e ka kryer lutën dhe e ka nxënë 50 vjetorin e NATO-s për intervenim ushtarak. Lider të ushtrisë lirimtare të Kosovës në disa përkujtime të vjetë për vjetëshme kanë thënë se protesta studentëve paralajmëron luftën e UQK-s. Protesta studentëve thjesht ju përgjigj anti-civilizimit sërbë, sepse ata mbështeten civilizimin për mori. Protesta anti-tutorit e ka thyj mitin e frikës, e ka thyj mitin e policit sërbë, dhe më në them që ka zgju energjit e fjetun atë kombit shqiptar. Kjo i ka bo mirë edhe Shqipnis mas aty një plagëve që i kështë bas luftës civile. Kjo i ka bo mirë gjithë se cilit njëri shpres humbur, sepse këtu thuhej prej njëzve mas i eshtë, deri tek kryetari i Kosovës e asaj kohë, që polevizëm do të shkon gjaku dengu një protestë. Do nga tha dhe një ditë para një tetorit. Kjo ishte një bindje shumë e përhapën në mbarë njerëzit këtu, po me gjithë të asgjë nuk shkaktuar pa leviz vetë, as kur zvjemë të përkra pa leviz të vetë, një ditë të duhet dherë të për lirinë e vendit. A i gjak është dherë për lirinë e vendit, i ka sjellë shumë Kosovës, më shumë se sa kanë pritë skeptikët, dhe e di që nuk është i vlerësu në meritat e veta që i ka, e di që gjdo ditë poshtrohet, qoftë prej pakujdesive tona, qoftë prej gjelozive të fqinve, qoftë prej një loj smire që hasët e disa shtete në bashkimin evropian në rast të parë, dhe reflektohet shumë mirë në këtë gjutin që bëjnë dhe ushtarët ushtrisë lirimtare të Kosovës që nga dita kër është liru Kosova. E deri sot e këto dramat që po shkaktohen artificialisht nga kjo gjykata speciale e Kosovës, e cila si që pat, apo si që mund ta lexoni nga shenjat e veprimeve, sa ajo është momentet dëshpërimit të thellë, dhe të një dështimi maramendës të gjithë projekteve të tyne, sepse u bonë rrëdhë 10 vite e time dhe nuk ka një akt akuzë serioze. Kjo që e pa në rastin e zotëriut Mustafa në Hagë është për cilin do
jurist që ka një shkollim elementar, është një turp që të nënshkruat një akt akuzë tila që boshe, që i bje se është akt akuzë që ka vetëm kopertinat, nuk ka përmbajtje, është boshe, dhe s'ka askush të drejt që të vazhdoj këtë gjyti. Shtriga është në mungjes të fakteve, sepse djemëton ju kanë përgjith gjithmonë, të gjitha gjykatave, asë një s'ka nikë, për jasë një gjykatë, dhe kjo gjykatë e 5 në Sarani këtu që për indjek ushtarë tonë, dhe mungjës të fakteve, të pyrë një këta janë fajtur vetëm se ata s'kan fakte, tjetër faj nuk kanë. Ju besoni në papajsin e gjdo pjestarit të shkrishlinë? Besaj thellë dhe fëqishëm dhe s'po e them në mënyrë patetike, për shkak se i kom shoka, për shkak se i kom përkro gjithë mund, për shkak se më tonë me ta, për shkak se, për s'kem që ka me mshef, prandaj kërkush s'ka ik, prandaj kërkush s'ka me ik, gjithkush ka me shku. Me shku në vetë, s'ka nevojme në bo spektakli, këtoj sepse ata thjesht nuk kanë gjithë shka. Kanë pare, kanë njëz, kanë kuadro, vetëm fakte s'kanë, sepse s'eksistojnë. Pasi që jemi në minutat e fundit, pritë që brenda pak ditë është të ngritët akt akuza edhe presidentit dhe të tjerëve, e potencuat një fakt edhe më herët. Në disa rrethana mund të quhen personat të caktuar edhe shqipfalës, ata që i gëzohen faktit të çdo pjesëtari të ushtrisë lirimtare të Kosovës si li poftohet, apo edhe që pretendon dikush që mund të dënohen. Cili është komenti apo ajo e pathana që ndonjëherë nuk e keni thënë se për këtë kësaj pjesës tjetër të personat cilët e gëzohen lirin, pasi që edhe generali Kudus Ilame e tha po në këtë studio, sepse ata cilët nuk kontribuan për lirin e vendit, ata tani e një losin luftën e shajtë ushtrisë lirimtare. Falenderoj shumë general Kudus Ilame, e gjithmonë në kam brojtë, në kam përshkra, në kam gritë dhe në pikpami intelektuale, jo vetëm në ato pikpami që i kanë taku ati si profesionistu shtarak, sepse edhe ato i ka bërë një shëmbullore, po në thjeshtë vetëm mund t'ju thëmë që ushtria qlirimtare e Kosovës ka pas fillimisht jo shumë përkrahës dhe shumë kundështarë dhe shumë nga ata që sot dojnë shumë propagandë kundër ushtrisë qlirimtare të Kosovës, jenë po ata të viteve të luftës e të para luftës dhe po ata të viteve të menjëhershme të pas luftës. Kush do që frimon Shqip dhe veç një dit ka pas lidhje intime, shpirtnore me ushtrinë qlirimtare të Kosovës, kish me duru edhe krimit u që kës nëse ja ka ban dhe kur s'kish me spionu ushtrinë qlirimtare të Kosovës ose me ja dëshiru të keqin pjestare të ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Ata që kanë pas lidhje thjesht teknike ose false, artificiale, ata mund të atërgojnë vetën, nuk është kur vonë, nuk kurit, po unë kujdo që më beson, i kësha thonë që të mos kurit e në katë, sepse kjo gjykat ka gjithë shka pos fakteve që i duhen për me fajsu ose denutika. Ju e keni një thënje përfundua ta përmbyllë me të thirrëmendjes, dhe a do të ishte ky mesazh i duhur që individ të caktuar me të vërtetë thrasë mendjes? Shiko, Kosova është detyruar me pranu këtë gjykat. Ne nuk po vajtojmë, por thjesht si sfidë ta përjetojmë, si sfidë të përbashkët, të solidarizohemi dhe ta fitojmë bashkë, sikur se çdo betejë tjetër, sepse fitoria nuk do të ketë fitus individual, po fitus kolektiv dhe ju vetëm për shqiptarët e Kosovës, për mbarë kohën, dhe unë jam shumë optimist që kjo do të ndodhë. Falenderoj për kohën, gjitha këtë informacione, gjithë kontributin tuaj, pasi që pa kontributin tuaj dhe gjithë pjesëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, sot nuk do të ishim këto ku jemi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, duke ju falenderuar për vëmendjen, miru pafshim.